Tash se ça është në atë laboratorin e Zotit Berisha për Tiranën, kjo është një si lloj gjaje gjaze. Jo, dha një lloj identiteti, figurë politike. Por që në gjykimin tim ose në preferencën time, figura që janë të reja në moshë, që kanë formim perëndimor, por të zëmë Belindi, për te atyre shkëmbime të vogla që patën fillim, unë do të quaj një figurë shumë interesante Belindi. Naturisht, unë jam kundër kësaj prodhimit të figurës alternative për Tiranën apo për çdo qytet tjetër, më pak të rëndësishëm se Tirana, tre muajt e fundit para zgjedhjeve. Do të thonë, dikush që mendohet që të kandidojë një figurë të konsoliduar si kryetari i bashkisë Tiranës, do duhet ishte përgatitur për opinionin, do duhet të si thua të njihej, të perfeksionoj dhe jo të ishte produkt i këtyre negociatave të momentit fundit. Do të duhet konsideruar betejën e Tiranës gjithmonë duke marrë për të mirëqenë faktin që prej këtyre zgjedhjeve mund të fillojë rikthimi i opozitës në institucionet, i fuqishëm isaj në institucionet, atëherë kjo nuk mund të lihej në momentin e fundit. Natyrisht, opozita ka probleme të saj të brendshme, nuk mund të pritej një veprim më i shpejtë se sa kaq. Por është fakt që kjo mungesë përgatitje e penalizon opozitën që në fillim përballë një njeriu si Velia që është i konsoliduar në shumë kuptime në pikpamje të popularitetit vetë, të fuqisë vetë elektorale, por jo vetëm. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.